Pas 10 vitesh, kontributit direkti turizmit në ekonomi shqiptare do tjetë në masën 9.3% të prodhimit të brandë që mbruto, nga 8.5% që është aktualisht, ose në 220.4 miljard lek, nga 120 miljard lek që është aktualisht. Të dhëna dali në pa në studimin më të fundit të kshilit botëror të turizmet për impaktin e turizmet në ekonomi shqiptare për 2018. Kontributi për gjithë shëmë ku përfshiet i gjithë zingjiri ekonomisë ku ky sektor i e pimpakt pritet të jetë sa 26.3% e prodhimit të brendshëm bruto këtë vit, ose 432 miliard lek, që ka përkthet në 3.3 miliard euro. Në 2028, -në, kjo shifër do të njëtët pra nivellit të 700 miliard lekve, thot këshili botërori turizmit. Në drejtim të peshës që zë sektori në ekonomin e përgjithshme, Shqipëria zë vendin e partë të pa diskutueshëm në rajon, duke lëm prapa vendes si Greqia, Kroacia po Malizi. Në nivel botror, vendy në rënditet i 26 nga 135 ekonomi në këtë drejtim. Paradoksalisht, jo një të gjë mund të thuhet për peshen që zënë investimet në këtë sektor, mbi totalin e investimeve kapitale. Me investimet në sektor që marin vetëm 7.5% të totalit të investimeve kapitale, Shqipëria rënditet e 69 në bot, duke u rënditur e parafundit në rajon, më mirë vetëm se Bosnia-Herzegovina, këshilli botrori turizmit, parashikon që sektori në vendin tonë të rritet me vetëm 3.9% këtë vit, që është ndër normat më të ulta në rajon edhe në kontinent, që ka në vendos të 87 të në bot ndër 135 ekonomi, por në dekadën e arshme, thot raporti, rritja do të përshpejtohet në 4.7%, që është edhe norma e dytë më e lartë në rajon.